zuar, asnjë herë nuk ishin tubuar i të bëj islami. Sure, këtë është të shembull. Këta me zveti ishin pike 5. Armisht njëri për tjetrin. Se cili mundon këta shfrëzën dhe pasurin e tjetrit. Se cili mundon dhe ta kesh përduar familjen e tjetrit. Apo robrin e tjetrit. Me ardhin e islamit u bënën të gjithë armisht e zotet një. Duke di që kjo është e madhe. Dhe se Muhammed a.s. është i madhe. Dhe fjallë atina është e madhe. Dhe fjallë atina është e madhe. Duke ditur se njëri prej bjeve të Ebu Lehebit, i dur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për para dhe i ra shumë plak. I ra shumë plak. Pse i ra shumë plak? Se i derdi notë që a kinali grumën. Që i kene vetë. Edhe pejgamberi se nuk rezistoj me dorë vetë vetën dhe i kapi për fytin. Që të gati e plasë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e i tha, e Allah, që janë një prej masavë tua të egrë dhe shkyja fytin. E ndëgjoj, ish babalatun e vetë. Dhe një ditë për i ditë zjali Ebu Lehebi të shkuë për në shamë në tregti, mes shkretinës qënë Allahu një luan të madhë. Një luan të madhë, ta kanë qenë 40 burra me deve të shumëta, që luanë nuk e shkynë njeriun kur ka me hongër deve. Edhe kjo e mesin e 40 burra ka thonë, vallahi mbrojmë një mua në zirën shpata se mu ka me hongër. Dhe në mesin e 40 burra dhe hi e ka kap Leoni, për në fyti e ka nga e zhaga dhe ka qitë shpinë dhe ka hecë. La ilaha illallah. E ditin atë moment, e ka ditë që Muhammed a.s. fjale atin është pranume të Allah gjellë wa ala. Dhe tash, Muhammed s.a.s. e kemi në gjendi shumë të ranë. I zbriti pra Allah gjellë wa ala surën këh. I zbriti Allah gjellë wa ala surën këh me cilëm i sharu pe i gamerit s.a.s. që të bëhet pe i sabrënive dhe të bëhet këtë durim. Ma ndej, ja të regoj surën e Musës a.s. dhe Khidrin, që mi të regu e gjari e qëherë përmjëllon kuraj e pejgamet a.s. Se, ka njerë të cilët do t'i ndihmojnë islamit edhe jashtë Muhammed sallallahu a.s. Ka! Nuk është që kur Musa a.s. është Musa që li ka di qdo sen, po e Khidri është ajë cili, ka dhonë kontributin e dina, ka pra për shumë për pejgamet a.s. që ka kontribut madhë. Ma ndej, rasën e dhurë, Dhulkarnejnin, i cili ka sunue botën, ka dalë, sepse do të vje koha, kështu e ka kuptu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë kaptimet, cilën Allahu i a tërgoj ty në tri gjarje, dhe kështu në e ka tërgoj Abdullah ibn njërë për sahabive, komentatorët Koranit, këtë qështje, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i a zbriti Allahu surën kefër për të tërgojër Allahu subhanu wa ta'ala, se në ti do të kesh sabër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i zbriti një prej ajetëm kuranor se urdhër në mënyrin direkte për të treguar se musliman duhet të largohen prej vendlidjes. Që toka e Allahut nuk është ngushtë, Allahu thot në Kuran. Toka e Allahut nuk është ngushtë, jepë e kuptue, ata që janë të meqëm se nuk është obligu me mënej veç në Prishtinë. Kur ki mësi më shku më nejtë edhe tjera qytete. Ki mësi më shku edhe tjera shtete me jetue. Si që po më përshmë torturat që na i ponë shkijet njeve dhe dje. Dukë në rejtë, dukë në maltretua, në kanë imponua me dollë. Me dollë në gzitë. Me dollë në Gjermonije, në Fransa, në Gjermonije, ka mas. Ka sot dhe sot, kësoj dite, do t'i shumë pasojat e atëhershme që na kanë detyru me dollë. E jemi dollë. Tash, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pe kujtohet se, mas detet të kuq, atje në Abesini, gjindet një njeri, një mret, i drejt, edhe pse është i krishter. Krishter po është i drejt. Nuk bëhet pa drejtësi. Edhe urdhri që ti urdhroj muslimanët që të lëshojnë vendlidjen e tyne. Sa që thotë Allahu Jalla wa Ala, لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَ Për ata të cilët kanë zhjellë më të mire në këtë dunjo, e me mire kësoj dunjo është islami. La ilaha illallah. Gone vlazni. Allahu më thëtë. لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَ Me fjallë tira, cilë se në mëj mire kësoj dunjo, e që këtë dunjo që ka fillim edhe në barim, mëj mire kësoj dunjo që ka fillim edhe në barim, me fjallë, la ilaha illa Allah pranimi islamit. Wal ardullahi wasi'a.
e toka Allahut është shumë e gjatë, nuk është e ngushtë veçën Mekë. Ku në Mekë janë bën organizuar, janë mobilizuar deri në dhëm, mushrikët, edhe mes vetë janë bën vëllezër dhëm armiqë, tash po dëshirojnë me çdo ngjat, me çdo çmim për me i ndal musliman që të mos marrin hap. Por vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk po guxojnë me aprit të usum për shkak të Ebu Talibit që do ta shohim sonte çka problemi i tij. Inna juafët sabirin, sabirunem, e gjërhum bëgajin hisab, dhe Allahu pëtën, e me të vërtit, Allahu sabërlive do t'i jemë shpërblim pa kur farë logarije, nuk ka gjërë logari për ta, që mund të numrojnë shpërblimin e atyune që bojnë sabër, kushën ata? Që bojnë sabër për islam, o ju të cilët e keni përqafu islam dhe fali namazën, shpijet e juja, e ki babën e nanën, vlaun dhe motër, nështë edhe grumë këtër vetë vetës, bo sabër. O ju gratë të cilat e keni përqafu islamin e një mbulluar dhe kundër vetë e ki burën të në fmi tu, e ki i kunat, e kunata e motra vëleze, bë sabër, sepse sabërlija do të ketë shpërblimin, pa hesab heq. Ditën e gjykimit ka thonë Allahu Gjellu Ala, ata të cilat kanë bë sabër, jam për kanë për sabërlive, ditën e gjykimit disa grupe njerë do të etin përqafat njerëzve. Aktur me malë ka me qenë ditën e gjykimit, njerëzit që në halë, i kësë cili për njëri tjetërit, disa njerëzit ka miron menë për me shkeli për krahrorët e njerëzve dhe për qafat njerëzve, duke kësujar, pa qa që ka la vlak i manë. Këto nuk më rekupto dikush, kur po qohë njerëz demonstrova ofta si gishtat e ke po, nuk i këmë qitë komen, ma ka laj ecë për kukat njerëzve se për tukë. E ditën e gjykimit do të ecin disa njerëz për kukat njerëzve, drejtën e të caktuar. Dhe këta të cilët do të jenë në tokë, do të jenë në përfundi, dhe a, bëllë kemë gajnë në tonë dhe të rëpë, dhe juve ju ka rënë menë sot me na hipë në përqafa, qëka të dëthojnë ata, na bjerë veja kesë në rejë, në pej sabërlive. Ja, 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 ja. E sabërlit kanë guzimin për me hipë përqafa të njerëzve dhe shkojnë drejtë derës së sabërit, ku Allah Gjellu Ala ka për këti vend në gjennet. Ja, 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 ja. Ata se kanë hallën e përgjithësisë Zotit Gjellu Ala, po kanë hallën sa më shpejt me mbrite, topu që Allah Gjellu Ala ka përgatitur për sabërlimin. Innama, thëtë Allah Gjellu Ala, innama ju fë sabërune, e gjërohëm bi gajri hisab, kur e kanë dëgju musliman të këtë qështje. Me një herë, ma shqyte një fjallë e ndërzu, dhe të bëha qëka të dhe, dhe të mbrejnë, dhe të vrasin, banër ma nuk u friksue, por, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pasë të ashtrit, i pasë të rit, po vlojnë, nuk po mundet me majt, dhe kur deshën e për trek, e shëshin ka e në shmoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, disa për tyne, Sa'd ibn Waqqas, për herë të parë Sa'd ibn Waqqas ja ka qenë hund një njëri gjak. Ndara e Arqam janë konë duke falet, edhe shku i ka përgjue, o shku i ka përgjue, ka falen këta. Dhe që qam, sa bëhë edhe akshomi ka qenë, dy obligime, dy në kohët në mosë që jenë falë. Edhe tash, kërë e shenë Sa'd ibn Waqqas se po falë, se pe i përgjën ata, edhe ngritë zonën, o, oh, hajtë se që ka të këndër musliman, me qëllim që i të bëjmë tërtura, si ti ka ranë në këtë mënyrë. Dajmë, t'ja ka qitë hunë gjakë edhe dhëmë t'ja ka zyje. Për herë të parë, dhe gjaku i parë, që o derdhë për islam, Sa'd ibn Waqqas. Sa'd ibn Waqqas është ai që ka pranuar islamin, dorën e kuna, Ebu Bekër, As-Siddiqut, është prej aty në 10 persona të përgjuar me xhennet. Subhanallah, hajri tina dhe bereqeti tina është teme veçantë për me folë. Edhe Sa'd ibn Waqqas për herë të parë derdhë gjaku. Dhe ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i lajmëron musliman se duhet të shkojnë në Abisinë. Atje, me qëllim se është një mbret edhe pse është qafir, është i drejtë. Dhe shkojnë 18 burra edhe 2-3 apo 4 gram. Familja e parë që bënë hijret, pas familja parë që bënë hijret, burra dhe grua, dhe familja parë që bënë e qërru shpinë e vetë, trondën e vetë, për hatërët Zotit, pas Ibrahimit alejhissalam e lutet, llogaritë salarit. Hazreti Ibrahim është njëri parë, njëri dytë lutë alejhissalam me familje që ka bënë hijret. E njëri i parë në islam që ka bëhë hijret familjarisht pas Ibrahim dhe lutit është Osmani me grunë e tina Rukijen që i kënë pejgamit a njës selam. La ilaha illallah. Duke ditë se ta që kërsnue, pi kërsnuhet rëziku, i urnoj Osmanin mi marë kryve më konë ullhec i emir dhe ka hon pejgamit sallallahu alaihi selam, qofë se dy vetë marin rrugë,
njëri për tyre duhet të jetë e mirë. Dhe gjoni këta vlasë. Nëse dy vetë marrin rrugë, nëjse për dikun, njëri për tyre duhet më konë ullhecë. Pse? Njëri hajtë e himë që të, njëri hajtë e himë që të, se këndë bëhatë armisi. E nësë qofë se dy vetë, apo ma shumë, janë në një rrugë, e kanë një prejsë e mirë që të ullhecës, edhe ngojnë e mirë, sa dhe që të urdhërën, ajtë dhe qka e kanë obligim, e kanë i badet. Thotë, hajde ullim që të, e ullim, është i badet për ta. Hajde që omë dhe ecëm, e ndëgjojnë ullën e tina, është i badet për ta. Hajde pina ullë që të, është i badet për ta, edhe pësë është qështë e jetët. Hajde ullë që më hamë bukë që të, është urdhë e mirët, nuk ullën e të krye veti. Po ngojnë e mirën, e kanë ibadet sikur se me bënë të një ibadet për ibadetet Zotë Gjelluale, bene për ibadeteve më të privilegjuar dhe më shumë të sevap është që të dëgjohet e mirin. E aji cili dhe dëgjohet e mirin, ka me qenë për atyre të cilët, për të cilëve, Allah Gjelluale e ka pru dhe një gjari interesant surja e gjari e Uhudit, me cilën Allah Gjellushanu vë Gjellushanu vë ka thonë pegamesi sallallahu alaihi wasallam, 50 burë e kalon mi kodrë, ka thonë, edhe në qofë se isheni sorët duke harë të nahonë korbat e zi, duke nahonë gjenazët tona, do thonë të kërëqë. Njëna mbytë, njëna vdekë, për në vje era, ka nërë shpenë për nahonë gjenazët tona, mëse këshonë që të venë. E ata e ka në shumë përvesh një numërit vogël, edhe që ndodhe që ka ndodhe, dhe hopën muslimanë. Për ata, në histori islame, i nuk i gjonë humbja muslimanë në odë, po thëjmë pësimi dhe mësimi i muslimanëve në odë. Pse për arsye se nuk e kuan urdhrin e emirit dhe tash në mas kodës së Uhudit vjen urdhër i prerë, urdhër i prerë se Allah xhallahu ala wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulul amri minkum, respektojnë Allahun dhe pejgamberin dhe udhëhesin e juaj prej juve. Shkoi pejgamberi, shkoi Uthmani me këta burra në Abisin. Qëndroi një periudhë, një kohë të shkurtë. Qëndruan të këmbret duke ditë se kjo është ngjarje interesante. Por, me hyrjen e në islam të Hamzës, që Hamza edhe Omer edhe lanë, kanë qenë vetë disa muaj pranimit të islamit. Hamza në kemi sharu paka shumë, edhe jo kemi sharu edhe Omerin, ku sa të kemi ngjarje, që s'kemi qare për e përmend edhe një herë, pranimi islamit të tyre, që me pranimin e Omerit do të ndodhë një ngjarje interesante tani për musliman, një torturë më e madhe, dhe jo çdo herë njeriu mundet me mendue se filoni është i fuqishëm dhe mbrun dhe tjetri mund të bepsushëm. Muslimanët u kthyen në Medinë, në Mekë, pas edhe pse gjetën qetësim atje, u lëdhën u mërzitën. U kthyen këta burra dhe tash në ndodhe hijreti i dytë. Hijreti i dytë, njëtën vend, por shkuon 83 burra, 17 gra. Hijretin e dytë. Shkuon edhe kë Amar ibn Asi, Abdurrahman ibn Rabi, Abdullah ibn Rabi Rabia, ishin krishterën, ishin ateista, nuk ishin musliman atë ku. Por këta dhe persona kishin njëshmeri, me djallin e mbretit të atit në Abisini, në Abisini. Dhe shkuan të mbretit Habeshi, me qëllim qka t'i kthejnë muslimat. Dhe murën me veti, të ndërrua vëzër, murën me veti një dekorat apo një rëshfet mirë, kogjat mirë, pej pare. Dhe këta u paguan shumë gjatë rrugët për më shku me këthyja ta, duke ditë se kanë me kalu detin e kuq, ku e deti kuq sot. Do të vendi ku ka shkëruar ju e dinë në qështë historike, durën në Afrikë, dhe mëllë, pej Aziz, me këtë durën në Afrikë. Durën mësliman me dy anije, sa shtë matë mëllë, me dy anije trektarë që u paguan me disa pare, që në kryet të sa, që në atë vend ishte edhe Umu Selemja, Umu Selemja është, edhe Umu Selemja është në gjarë historike, dhe kam pas pasuri, me të cilën pasuri Allah Gjelluara u kishtë dhënë, dhe kjo ishte njëra prej atyre që pagujti, e paguajti kënë rrugën për me dalë anën tjetër, subhanallah, sepse me veti kishtë një qafore të arit, dhe atë qafore të arit, ja dha, marinarve, dhe i qitën atona, sa që thuhet, edhe shumë herë kishtë një bajt, poshtë për pjetë, falqmimi ka pos, një qafore sa i nuk i dhim, vetëm që të qitë musliman të dalën vendet të sigur të edhe të jenë të sigur. Njërë po, me arritin Amr ibn Asit dhe Abdullah ibn Ebi Rabia, subhanallah, dhe ruha dhe zër, shkuan të mbreti
Me qëllim që